gjithçka unë mund të them. Zoti Besha sapo deklaruat se nuk jam takuar në mënyrë sekrete me askënd. Por meqense akuzoheshit për takimin me Slobodan Milošević dhe Grigorov, sa keni qenë në pushtet në mandatin e parë si president? A ju ka rënë të takoni ndonjëherë në një samit me ish presidentin serb Slobodan Milošević? Nuk më ka rënë asnjëherë. Ajo që kam një kënaqësi të veçantë nga ajo periudhë, në të gjitha samitet, Slobodan Milošević ishte delja e zezë, ishte i përjashtuar nga të gjitha institucionet ndërkombëtare për çështje procedurash dhe çështje të tjera. E vërteta është që ajo ishte periudha kur diplomacia shqiptare dhe politika shqiptare ishte totalisht dominuese. A ju rimori vetën në një shkallë pas Daytonit, se do t'i pranojmë gjëra, por pastaj, si që ishte disloyal ndaj partnerve, i detyroj ata dhe aliancën atlantikut veriut të nërmarin ofensive në aerore më të fuqishme pas luftës botërore mbi vendin e tij. Zoti Berisha, jeni ndoshta i vetmi zyrtar i lartë shqiptar që nuk keni